Granit Xhaka, një prej talentëve më të mëdhenj kosovar që luajnë në Europë e që kanë zgjedhur të përfaqësojnë kontratën e Zvicrës, nuk i fshi emocionet para ndeshjes kundër Shqipërisë të martën në mbrëmjen në Luzern. Të qenë rival në fushën e lojës kundër bashkombasve të tij, për talentin e Borussia Mönchengladbach natyrisht është një gjë vërtet speciale, por ai quan veten profesionist e përjetoi të përpiqet të jap më të mirën në këto 90 minutash për fanelen e Zvicrës, ashtu siç do të bëjnë sipas Xhakës edhe kolonia tjetër e kosovarëve që luajnë për Helvetët, Shaqiri, Behrami, Mehmeti apo shqiptaro maqedonasi Xhemaili. 90 minutë që i radhës kundër Shqipërisë është pa diskutim ndeshje speciale, mos e veçantë, jo vetëm për mua, por edhe për disa shokë të tjerë të kombëtares, deklaron Xhaka, tek i cili gjithë ky presion psikologjik para takimit, në lidhje me faktin se përse këta kosovar kanë zgjedhur të luajnë për Zvicrën dhe jo Shqipërinë, mund të ndikojnë në mosdhënien e maksimumit të tij në takimin e dytë të grupit të eliminatorëve Brazil 2014. Ne si kombëtare kemi një objektiv dhe ai është të shkojmë në botërorin e Brazilit, e për këtë arsye do të bëjmë të pamundurun e do të japim maksimumin ton për të arritur këtë objektiv, u shpreh 20-vjeçari Granit Xhaka, i transferuar gjatë verës nga Bazeli tek Borussia Mönchengladbach. E duke qëndruar tek Bazeli në deklaratën e ditë fundit, Xhaka pohon se fati i mirë i Zvicrës është që ndeshja luhet në Luzern dhe jo në Bazel, pasi nëse do të luajë në St. Jago Park, në stadium do të ishin afro 30.000 tifozë shqiptar. Xhaka më tej futet në brendësi të diskutimit të fundit, duke pohuar: "Ka shumë persona që përfitojnë nga kjo situatë. Ka shumë që më quajnë tradhtar se pse nuk zgjodha kombëtaren e Shqipërisë, pa ditur arsyet e vërteta. Në Zvicër për shumë zviceran jam i huaj, ndërsa në Shqipëri për shumë shqiptar jam zviceran. Megjithatë unë shoh edhe anën pozitive të kësaj situate, teksa ka shumë shqiptar që janë krenar për ne lojtarët kosovar. Si do të shkojnë punët, nëse unë shënoj kundër Shqipërisë do t'rregoj respekt maksimal, duke mos festuar, dhe kështu besoj se do të bëjnë edhe kosovarët e tjerë." Ka deklaruar Xhaka, i cili ashtu si Shaqiri, pohojse nëse Kosova pranohet në FIFA, do të duhet të mendohet për të vendosur nëse do të braktisë Zvicrën apo jo.